Jemi në muajin tetor, por Bregdeti është plot me vizitor, përfshirë edhe turistët e huaj. Plazhi i Shëngjinit vazhdon të frekuentohet nga turistë të shumtë, kryesisht të huaj, të cilët e zgjedhin këtë zonë, pikërisht të ranën e hedhun, për qetësinë që të ofron dhe natyrën e bukur. Kjo është një periudhë ideale për të pushuar, ndërsa turistët të cilët janë kryesisht nga Gjermania, Austria apo Holanda, thonë se pëlqejnë natyrën dhe mikpritjen e njerëzve. Në tetor në veriun i Gjermanisë është shumë ftohtë. Aktualisht atje temperatura është 10 gradë dhe ka një ndryshim të madh nga klima këtu. Uji është i ngrohtë dhe moti është i nxehtë këtu te ju. This area is very nice. The people... është shumë bukur këtu, natyra është fantastike. Këtu ndihemi si në shtëpi, njerëzit janë shumë të dashur. Besoj se do kthehem sërish vitin tjetër. Here at Yorba, it's like we are family. Po kalojmë shumë mirë. Jemi të gjithë si një familje madhe këtu. Qëndrojmë bashkë dhe po argëtohemi. Kam qenë këtu disa herë. Është shumë mirë. Më pëlqen Bregdeti dhe natyra. Në këtë periudhë nuk mungojnë as vizitorët besnik të ranës së hedhun, që janë shqiptarët e Kosovës. Na pëlqen si turist, domethënë vendi, rrethi, plazha, kjo është paradis e jona, ose Shqipërisë. Edhe na vim që dy vite nga dy javë, ose prej Ksamili deri në Velipojsh, kom gjithherë në Shkodra. Rana Hedhun është një nga zonat më të preferuara në Bregdetin e Lezhës dhe zgjidhet për ujin e pastër, si dhe natyrën e mrekullueshme.